Zonë e zotrin, mirë prisni, Ermir Mamaqi! Gjo se unë të mërmal, qiko, unë do të t'japin 100 euro, edhe ti mje 50 euro. 50 euro, që ma dhe dhe këtë për jashtë. Po, atere, nëse kënë ndodhë, kënë ndryshim ndodhë. Të po e marë unë. A jemi të motivuar për ta bërë këtë veprim? Po, unë jam shumë i motivuar për ta bërë këtë veprim. Okej. Okay. Unë që dhash 50 mora e 100? Pa tiri që po. I grubi. Përshëndetje, unë jam Elis Sharka, jetoj në Milano dhe jam CEO i kompanisë Tekniko SRL. Për sa i përket kthimit nga investimi ROI, vetëm për këtë investim që unë kam bërë, ka qenë brenda 3 mujorësh të parë 150%.